Të nderuar gazetar, të nderuara media, faleminderit që keni gjetë kohë në këtë situatë ngarkuar ta përcjellni këtë konferencë për media të antarëve të KQZ-s për pasues të lëvizjeve të ndosje, kolegu Alim Rama dhe unë jam Sami Kurteshi. Këtë konferencë për media ne kemi thirrë me qëllim të nxjerrjes së të gjitha fakteve edhe të bërjes transparente për gjendjen e krijuar në lidhje me votimin jashtë vendit. Ashtu si që dini ju, nga numri i madh i aplikimeve në KQZ nga jashtë, tani më ende nuk e kemi listën përfundimtare të rregulluar që tregon sakt se sa njerëz janë sa aplikues, janë konfirmuar, sa janë refuzuar, gjitha arsyet edhe si ka kaluar procesi i verifikimit përmes telefonit. Me sa dim ne, deri në këtë moment, verifikimi përmes telefonit nuk ka përfunduar ende. Çka do të thotë kjo? Vërtet sot është dy shkurti edhe sot prej orës 00:01 minut, do të 12 natës siç e themi ne, është dashur të fillohet me flet votimin dhe me votimin nga jashtë vendit. KQZ askund nuk është e përgatitur. Do ka shkel këtë afat edhe kjo është një ndër shkeljet më të rënda. Po kjo nuk është edhe shkelja e parë ose e fundit në këtë proces zgjedhor të cilin janë duke eminuar haptazi dhe qartazi partitë e mëdha politike PDK dhe DPK bashkë me kryesuesin e KQZ-s dhe sekretariatin e KQZ-s që nuk ka mundur të ballafaqohet me numrin e madh të aplikuesve, nuk ka mundur të ballafaqohet dhe të planifikoj mirë resurset teknike dhe njerëzore për kryerjen e punëve me të cilat e ka ngarkuar KQZ-ja. E kalimi i parë i afatit është bërë me periudhën e kundërshtimit, do të qysh me 25 janar është dashur që të filloj periudha e kundërshtimit të listave të certifikuara të aplikuesve jashtë vendit. Kjo është i kaluar tani më gjatë ku. Vonesat për publikimin e listave përfundimtare janë evidente, ne sot ende nuk e kemi listën përfundimtarve të votuesve jashtë vendit, nuk e kemi të gatshme, ata nuk mund ta dinë kush është certifikuar dhe kush jo. Verifikimi me telefon ka mbetur dikun rrugës, askush nuk e din, ne nuk e dim saktësisht sa njerëz janë telefonuar, si janë telefonuar, a ka pas gabime, ka pas ushime, edhe me gjas të tilla ka pas. Votuesit, qytetarët e Republikës së Kosovës me drejt vote, janë me të drejt të shqetësuar me këto shtyrje edhe me këto shkelje brutale të drejtave tyre, edhe në vend se ata sot të fillojnë me plotësimin e flet votimeve edhe përgatitjen e tyre për dërgim në KQZ për shkak të afateve të shkurtuara, sepse gjykata kushtetuese ashtu siç nuk merr parasysh asnjë rrethon objektive edhe asnjë normë ligjore, po punon kryekëput me kokë në veti, pa asnjë rrethon, ka vendosur që votat nga jashtë vendit të numëron vetëm ato të cilat vinë 24 orë para ditës së zgjedhjeve në Kosovë. Kurse në anën tjetër, KQZ-ja si organi legjitim kushtetues që është e obliguar të mundësoj procesin e votimit, i ka të i kaluar të gjitha afatet e mundshme ligjore. Këto shkelje, këto të i kalimeve
te i kalime të afateve, vërtet, bëjnë me dije se KCZ-ja ka kalue në një rafsh tjetër, edhe kjo do me thonë në rafshin e kryrjes së veprave penale, edhe atë spoku të dy veprave penale, njëra vepër penale, si pas kodit penal, është neni 205, cënimi të drejtës për ushtrimin e mjetit juridik, qytetarve të Republikës së Kosovës që jetojnë me drejt vote, që jetojnë jashtë vendit, u është cënuar e drejta për ushtrimin e mjetit juridik, sepse nuk është lënë afat të kundërshtojnë listën e qytetarve që kanë aplikuar për votim. Kjo është shkelur, kjo ka qenë prej 25 deri me 27 janar, asë nuk ditë, shumica njerëzve nuk e dinë që ka qenë kjo afat, sepse asë kush nuk e ka përmend, se KCZ-ja, në vend se të merret me respektimin e afateve që i ka vendosur vetë, si të qoftë me votë, pa marë parasysh me çfarë numrit votave, nuk i ka respektuar as afatet e veta, dorën në zemër, sekretariati i KCZ-s ka paralajmëruar me kohë se do tjetë i pa mund shumë konfirmimi dhe verifikimi gjithë votuesve, aplikuesve nga jashtë për arsye se numri i tyre është jashtëzakonisht i madh. Megjithatë, KCZ-ja ka marrë vendime absurde, edhe si pasojë e këtyre vendimeve absurde, janë të i kaluar këto afate. Edhe me këtë, KCZ-ja si person juridik edhe personat fizik brenda KCZ-s kanë bërë kryerjen, kanë plotësu gjitha kushtet e kryes së veprës penale, cenim i të drejtës ushtrimit mjetit juridik si pas nenit 205 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Ma të tjerë, me veprimet e veta, me gjitha pengesat e kryuara deri më tani, KCZ-ja si person juridik dhe personat fizik brenda saj kanë bërë edhe shkelje të tjera, vepra tjera penale, që është parandjalimi i ushtrimit të drejtës për të votuar në çfarë do forme, si pas nenit 209, dhe sidomos, si pas nenit 211, keqpërdorimi i detyrës zyrtare gjatë zgjedhjeve, dhe tëtë gjatë procesit të zgjedhjeve. Qytetarët e Republikës Kosovës me të drejtë vote jashtë vendit i kanë plotësuar aplikimet e tyre në afatin sa më shpejt mundur, kanë bërë përpjekje që të përgjigjen në afatet e stërshkurtuara nga KCZ-ja, dhe megjithatë KCZ-ja afatet që i ka caktuar vetë nuk i ka respektuar vetë. Edhe me këtë ka shkelë të drejtën e garantuar të qytetarëve të Republikës Kosovës për votë, dhe me këtë ka kryer vepra penale edhe si person juridik edhe si person fizik. Sot unë po ja lë fjallën për shumë çështje kolegu tim Alim Rama, që merret me çështjet operacionale dhe i një mandetoje, unë po e them edhe një çështje që ta keni parasysh për shkak përpjekjeve të krijimit të hutis në procesin zgjedhor. Lista e lëvizjes vetëvendosje në votime është e plot me 110 kandidat. Pas vendimit jo të drejt të bzapit dhe të gjykatës supreme, që kanë refuzuar mundësin e zavendësimit të kandidatve, lista e lëvizjes vetëvendosje është me 110 kandidat, ashtu si që është dorëzuar fillimisht në KCZ. Sekretariati, zyrja për regjistrimin e partive politike ka dhënë rekomandimin e vetë, atë rekomandim nuk e ka miratuar KCZ-ja, lëvizja vetëvendosje është ankuar, edhe dy kandidat, do më thonë, nuk janë certifikuar, mirë po edhe nuk është dhënë e drejta e zavendësimit të tyre. Pra, lista e lëvizja vetëvendosje është me 110 kandidat, ashtu si që ka dorëzuar lëvizja vetëvendosje, edhe ashtu duhet të votojnë votuesit. Tash për çështje tjera që janë po ashtu me interes për ditën e sotme e për procesin zgjedhor, e ka fjalën kolegu Alim Rama. Faleminderit. Faleminderit. Edhe pastaj në fund do të keni mundësi për pyetje. Faleminderit. Faleminderit kolegu. Unë vetë dështa me thjeshtu këto me sot
E vendimet e KQZ-s me mos publikimit të fletë votimit edhe të listës, thjesht u pengohet drejta për me votu qytetarëve të Kosovës që jetojnë jashtë Kosovës. Për me thjeshtu që ka ndodhë sot, i bjen njëjtë, si kurse me 14 shkurt. Ju të shkoni me votime brenda Kosovës, edhe atje mos t'i gjeni fletë votimet. Shkoni në 7 mëngjesit kur hapet me votim, edhe ju nuk i gjeni fletë votimet në ato salat, në ato shkollat ku votoni. Kjo penges është e qëllimshme, edhe pse une, si antari KQZ-s, në rolin që e kryesoj për këshidin për operacionet zgjedhore, ja kam dërgu dje e-mail zonjës Zaka, edhe mundin me pas materiale këtu, zonjës Zaka, edhe kretë antarve tjerë që tafton një ndjedi urgente, sepse jemi në afat. Sot është dashë më bëtë certifikimi i listës, si dhe aprovimi dhe publikimi i fletë votimit, me të gjithë brëshurat e kandidatëve. Me këto, pengohet edhe rezikohet krejt procesin zgjedhor. Dhe që duat ju rikujtoj që në procesin zgjedhor, proceset janë zinxhirore, me vonesit të njëni proces dikon në të gjitha proceset më tutje. Kështu që në qëse nuk aprovohet edhe nuk dorëzohet për në shtyp fletë votimi, atëherë na mundi me riziku, do më thënë, me riziku arritjen e fletë votimeve në Kosovë për ditën e zgjedhjeve. Kërkesa jeme ka shku dje, mas përfundimit të mbledhjes së këshillit për operacionet zgjedhore, ende na nuk kemi njoftim zyrtar për mbajtjen e mbledhjes sot. Duke marrë parasysh që afatet që janë caktuar vetëm nga vetë KQZ-ja, sot është dita e fundit, do të thënë për certifikimin e listës edhe për publikimin e fletë votimit. Nesër fillon fushata. Këto afate, nëse lëvizin edhe vazhdojnë të lëvizin, atëherë mundet me orë deri të rizikimi i procesit të zgjedhjeve. Një sen që s'ka ndohë deri tash. Ju kemi ndëgjuar edhe kemi për listën e kandidatëve. Një sen duhet të kënë qartë, kret votues. Në Kosovë, në bas ligjit për zgjedhjeve, votohet për një subjekt politik edhe për deri 5 kandidatë. Vota e vlefshme përcaktohet në bas të votës së subjektit politik. Nuk ka të bëj kur gjë me sa kandidat ose tirat kandidat të i voto. Më thënë vota dhe shmëria e votës përcaktohet vetëm edhe vetëm kur voton dihet qëdhimi i qartë i votuesit që voton për një subjekt politik. Do më thënë që në momentin që dikush e voton lëvizjen vetë vendosje, si në do partit tjetër, ajo vota i shkon lëvizjes vetë vendosje. Edhe kjo është një sen shumë e rëndësi që të ceket edhe potencohet. Unë dëgjova debat e çka nëse. Ligji është shumë i qartë në këtë aspekt, nuk ka nëse këtu. Në momentin që votohet subjekti politik, ajo vota është valide. Kur votohet për kandidat, votohet deri në 5 kandidat. Në moment që një votues voton për më shumë se 5 kandidat, atëherë 6, 7, 8, ose më tutje, atëherë nuk logaritet vota për asnjë kandidat, por vota për parti mbetet. Ato është e specifikuar me ligj, është shumë e qartë. Është në 115 nëse më kujtohet saktë, por aty mund të më referoj. Domethënë është gjithmonë me rëndësi të kemi qartë. Hutimi që bëhet për broshura këtu, e qysh paraqitet numrat e emrat, ajo bëhet vetëm edhe vetëm një qëllim nga kolekton nga PDK-ja dhe LDK-ja, vetëm edhe vetëm me hutu votuesi. Në proceset zgjedhore, është shumë e rëndësi që bartja nga vend votimi me ardhë deri te qendra numërimi të votave, ashtu qysh është qysh u përcaktuar nga votuesi. Mos me pas të drejtë askush, asnjë zyrtar në këtë proces zinxhiror me bë interpretimin e duhur e vet. Në momentin që votuesi voton 1, 2, 3, 4, 5 për shembull në listë, atëherë ato barten automatikisht. Edhe kur del te publikimi i rezultateve, në qoftë se dikush kur bëhet traditja, përcaktohet proporcioni i votave për subjekte politike. Kemi të mirë me subjektin tonë cilin me ka deleguar këtu. Kur përcaktohet vota për lëvizje, votat për kandidat, vetëm edhe vetëm
e përcaktojnë radhitjen e kandidateve kush ka fituar më shumë të votë. Për shkak se Albin Kurti ose Albulena Haxhiu, një tjetër konduktor, nuk janë certifikuar. Ata nuk paraqiten në fund në raportin e KQZ-s si kandidat që kanë fituar vendin për deputet. Por s'do me thënë që krijohet bartja, se çdo mungesë të bartjes krijon mundësi për interpretim. Edhe ky është qëllimi kryesor i këtyre kolegëve nga këtyre dyve partive që krijojnë huti sa më të madhe te partitë tjera. Te votuesit tonë. Kështu që unë me këto e kisha përfundu, materiale që kam ftuar në mbledhje në djemë brëmë e keni në dispozicion, ju mundeni me marë, dhe njëmi të hapur për çdo pyetje. Faleminderit. Faleminderit. Tash, para se me përfundu këtë, fjalia e fundit, me qenë se janë shkel të gjitha afate që janë përcaktuar nga vetë KQZ-ja për votimin jashtë vendit, ne kërkojmë publikisht dhe zyrtarisht tani që të shty me gjithë aktgjykimin e gjykatës kushtetuese që e ndalon këtë, që KQZ-ja të kërkoj edhe të mundsoj lejimin e arritjes së votave pas ditës së zgjedhjeve në Kosovë, sepse vetë KQZ-ja i ka shkel afatet të cilat i ka përcaktuar vetë, edhe nëse sot nuk është mundësuar, e ne nuk e dim ato të mundësot edhe nesër, votimi nga jashtë Kosovës, do të thotë mundësia e arritjes së votave është gati zero, prandaj duhet të shtyhet afati i arritjes së votave nga jashtë vendit për 10 ditë. Këtë e kërkojmë zyrtarisht, edhe këtë në fund, çdo qytetar i Republikës Kosovës, të cilit i janë cënuar e drejta e ushtrimit të mjeteve juridike, edhe në çfarëdo mënyre e drejta e votës, kanë drejt veç e veç, apo mënyrë grupore, paraqesin kallëzime penale, apo padi, kundër KQZ-s dhe personave fizik në gjykatat e Republikës së Kosovës. Edhe çështja e fundit, PZAP-ja duhet t'ua mundësoj qytetarëve që jetojnë jashtë vendit të bëjnë ankesa përmes e-mailit dhe jo të mbyllë gjitha rrugët për shfrytëzimin e mjeteve juridike, duke mohuar mundësinë e komunikimit elektronik që është i pranuar ligjërisht në Republikën e Kosovës. Faleminderit, tash jemi të hapur për pyetje. Vesh ma, pak ma me zonë. Qëfar do të bëni ju si vetëvendosje nëse smerët kërkesa ju dhe parasysh? Edhe nëse mundën e se e komentoni vizitën e kushtë e djeve, së këndëraj, sa ishte nevojshme që në ushë është gjumë dhe për vizitën? Faleminderit. Hapur po e them, dhe më thonë, ne do të përgjimim në çdo pyetje që ka të bëjë me KQZ-n, me votën, me lëvizjen e vetëvendosjes. Sa i përket vizitave, ne asnjëri nuk kemi pjesë atyre vizitave, nuk bëjmë edhe nuk marrim pjesë në tubimet politike, edhe pse se kemi të ndaluar për arsye se jemi të fokusuar në punën tonë në KQZ. Prandaj nuk merrem me komentimin e vizitave apo tubimeve politike, përveç atyre që janë në kuadër, hynë në kuadër të normave ligjore që i përcakton KQZ-ja dhe ligji. Çfarë do të bëjmë ne? Ne do të bëjmë çdo përpjekje që procesi i votimit me 14 shkurt të ngjajë. Ne do të bëjmë ore të cilat janë shkelur nga KQZ të shtyhen për aq ditë përsa janë të i kaluar, e kjo do të thotë për 10 ditë, edhe gjithë njerëzve të mundësohet shfrytëzimi gjitha mjeteve të cilat janë të garantuara me kushtetutë dhe me ligj. Kjo është kërkesa, këtë kërkesë nuk mund ta mohoj asnjë gjykatë, sepse kjo është kërkesë e garantuar me kushtetutë. Po, më dhuron. Prej ditës së zgjedhjeve i pranimit votave nga diaspora, apo kërkoni më shkel kushtetuta duke pasur parasysh që
Pjesën e dytë. Sa i përket pjesës dytë, ne nuk po kërkojmë me u shkel kushtetuta, ne po kërkojmë me u respektu kushtetuta, se cilit me ju mundësue brenda normave ligjore që i kam përcaktu vetë institucionet kompetente për zgjedhje, që se cili qytetar takzoj të drejten e vetë, ashtu si që garanton kushtetuta për të shprehur vullnetin e vetë me votë. Akt gjykimi gjykatës kushtetuese, jo kushtetuta, ka bërë një shkelje që nuk përputhet me rrethanat objektive, sepse ajo mund eventualisht nuk ka respektu as kriteret e unionit postal ndërkombëtar, as kriteret e gjykatave të rregullta të Republikës Kosovës, që data e dorëzimit në post njihet si datë e vlefshme e dorëzimit të një dokumenti. Atë nuk e ka respektu gjykata kushtetuese. Ne dim se vendimet e gjykatës kushtetuese kanë ditë të jenë jashtëzakonisht problematike, edhe ne shohim hapur një krim të një qarku me halka të ndryshme që shkelin njëra tjetra ligjit. Po gjykata kushtetuese duhet të merë aktgjykime tilla kur institucionet tjera i respektojnë të gjitha afatet e parapara me ligj edhe që i kanë caktuar vetë. Po nuk mundesh dikujt mja mohu drejtën e shfrytëzimit mjetit juridik, ose e dërgimit votës në njërën anë, të avonosh, edhe në anën tjetër të thush, jo, pis, nëse së më vjen mu e sot, unë e s'ta pranoj. Sepse tu, po shifët, dhe më thonë, mentaliteti që është i përhapur në këtë vend, se qytetarin vërtet nuk e ka asni drejt. Institucionet qytetrore marrin vendime që janë të jashtë liqme, ato vendime nuk i respektojnë, i shkelin afatet dhe drejtate qytetarve, edhe përsëri kërkojnë nga qytetarët që ti respektojnë afatet që janë absurde. Smujnë votus jashtë vendit me i dërgu votet e tyre një ditë para zgjedhjeve, nëse KQZ-ja nuk i ofron mundësin që të votojnë ata me kohë. Edhe ky tregon sa absurd është vendimi gjykimi gjykatës kushtetuese. Po falënderoj. Do të vesh mund të lidh këtu para se me kalon te flet votimi. Vetëm më kujtu që publikimi i listës preliminare në kalendarin e KQZ-s dash më ndodh me 24 janar. Kjo është 10 ditë pse na i kërkojnë, do të thotë 24 janar është dash më pas publikim preliminar edhe qytetarët të Kosovës me drejt vote, me votim me postë është dash më ditë a janë në listë ose jo. Është koha e ankesave, kjo koha e korrigjimit të listës ka qenë e parapar prej 24 janar deri sot. Më thënë, na i kemi shkel veç 10 ditë, për ato kërkojna që këto 10 ditë të kompenzohen. Te flet votimi, njëve sekretariati në ka propozu më brëmë draftin e partë të flet votimit, kemi pas më bljeri të këshidhë për operacionet zgjedhore pre orës 5 e gjys derin 8, edhe në kundërshtim me rekomendimin e pëzapit, pa mërësi që na nuk pajtohëm, por rekomendimi është që nuk zëvendësohet kandidat. Kolegë nga PDK-ja dhe LDK-ja, edhe këta tjerë, nuk e kanë përkrah rekomendimin e sekretariatit, dhe kanë kërkuar që të fshihen emrat, me qëllim që të krijohet, që të fshihet hapësira, se shumë e rëndësishme që të ruhen hapësira, për që të bëhet bartja një me një, që të mos ketë gabime. Qëllimi i tyre ka qenë mi fshi këto hapësirat, edhe nuk e kanë pranu rekomendimin, kështu që për qatë qëllim, për shkak se Këshilli për Operacionet Zgjedhore nuk e ka aprovu mbrëm, edhe për shkak të mos pasi së kohës, unë e kam kërkuar që kjo drejt për drejt të shqyrtohen në KQZ-s sot, edhe deri sa flasim në këtë moment, na ende nuk i kemi njoftimin për një mbledhje të KQZ-s. KQZ-ja edhe jashtë procesit zgjedhor, nështë i kam bajt mbledhjet ma afër njëna me tjetërn, edhe ka rolin e mbikëqyrjes së sekretariatit. Na tash çka po ngjan? Po ngjan që na me javë të tëra nuk kemi mbledhje në një proces zgjedhor, ku duhet me marrë vendim aty për aty. Na kemi kërkesa prej sekretariatit nga ana e zyrës për parti politike për akreditimin e vëzhguesve. Që 4-5 ditë radhëzi, po na i dërgojnë listat, na ende nuk i akreditojmë vëzhgues. Dhe me thënë, kjo është një absurditet që pëndodhë në këtë proces zgjedhor. Që mbledhjet nuk mbohen se ende në pëshjeftas, me qëllim edhe vetëm që mos më përfaqë problemi, edhe synimi publik më që ta shupovojt prej antarëve tjerë, që sa ma shumë kjo proces zgjedhor me pas probleme. Do një pyetje tjetër.
Ju faleminderit që dëgjoni. Prej ditës sot më do të thotë gjitha organet kompetente në Republikën e Kosovës, dhe sidomos prokuroria e ka detyrën ex officio të hetoj të gjitha veprimet, të gjitha shkeljet ligjore që ngjajnë në KÇZ, jashtë KÇZ-s, në lidhje me procesin zgjedhor. Afatet janë te kaluar, janë shkelur, shkeljet e drejta e votuzve, edhe këtu kemi të bëjmë me vepra penale të sankcionuara nga Kodi Penal i Republikës Kosovës, si që përmenda unë më parë, kemi të më thonë të drejtat nga kapitulli 18, nga kapitulli 17 dhe 18 i Kodit Penal. Faleminderit shumë, nëse nuk keni pyetje tjera, ne jemi të gatshëm. Atëherë shumë faleminderit që keni gjithë kohë ta përcjellni këtë konferencë për media të antarëve të KÇZ-s për pasues të gjithë vendosit. Faleminderit shumë.